Në provincën belge të Limburgut, një nga peminishtet në zemrën e vendit ku rriten dardhat, ndalohet një grup prej 12 kupolash transparente. Brenda kupolave, studiuesit po rrisin dardha në një mjedis të kontrolluar që stimulon se si ndryshimi i klimës do të ndikojë në rajon në vitin 2040. Qëllimi i tyre është të shohin se çfarë rezervon ngroja globale për kultivuesit evropian të frutave. Ne presim më shumë val të nxehtë dhe më pak reshje, pra më shumë thatësira dhe përmbytje gjithashtu, dhe në përgjithësi temperatura pak më të larta, tha Rinau, profesor i asociuar në Universitetin e Hasselt. Rezultatet e hershme nga vjelja e parë e shkencëtarëve në vitin 2023 sugjerojnë se darda belge mund të kursehet nga disa prej ndikimeve më të këqija të ndryshimeve klimatike, pasi shkencëtarët presin uljen e prodhimit të të korrave dhe rritjen e kostove për ujitje që të luftojnë thatësirën. Efekti i ndryshimit të klimës në horizontin e vitit 2040 në cilësinë e dardhave ishte shumë i vogël. Megjithatë, ne gjetëm një ndryshim në mënyrën se si po funksiononte ekosistemi, tha Rinau, duke vënë dukje se në një rast simulimi ekosistemi ka thithur më shumë dioksid karboni. Të korrat e këtij viti të dardhave të epokës 2040 po studiohen në qendrën Flanders të teknologjisë së posvjeljes për të kontrolluar madhësinë, qëndrueshmërinë dhe përmbajtjen e sheqerit të frutave, si dhe për t'i krahasuar ato me frutat e rritura në kupola që stimulojnë klimën e sotme. Nëse kemi një temperaturë më të lartë në pemë, darda priren të jenë më pak të forta dhe të kenë më shumë sheqer, tha studiuesja Dorian Van Hees. Ky është një lajm i keq për kultivuesit. Frutat më pak të forta i mbijetojnë një periudhë më të shkurtër ruajtjeje, duke reduktuar sasinë që kultivuesit mund të shesin. Prodhimi i këtij fruti në Belgjikë pritet të bjerë me 27% këtë vit, sipas Shoqatës Botërore të Mollës dhe Dardhës, për shkak të faktorëve që përfshijnë një rrëzim të hershëm dhe ngrica të vonshme.